Vau, ideja është kthyer në një destinacion mjaft të preferuar për ata që adhurojnë natyrën dhe duan të eksplorojnë bukuritë e saj të pafundme. Numri i turistëve të cilët vizitojnë liçenin e Komanit dhe lumin e Shalës arrin mesatarisht 2500 në ditë. Numri i turistëve krahasuar me vitet e tjera është shumë i lartë, aktualisht në vaun e Dejës dhe në Koman është pikërisht ajo pika trampolin ku turistët shkojnë drejt lumit Shalës apo Valbonës. I ka kaluar 2500 deri në 2800 turist në ditë. Sipas saj, operatorët turistik tashmë kanë lidhur kontratat me bashkinë për pastrimin e liçenit të Komanit dhe lumit të Shalës. Lumi i Shalës është aset i jashtëzakonshëm. Bizneset e hetueshme, disa prej tyre kanë lidhur kontrata për pastrimin me kryetarin e bashkisë në vaun e Dejës dhe ne kemi marrë të gjitha masat për pastrimin e liçenit, për pastrimin aq sa mundemi dhe të pjesës së gjithë fshatrave tonë. Ndërkohë, ndërtimi i rrugës së Komanit, premtuar pak ditë më parë nga kryeministri Edi Rama, do të jetë një portë e re për turizmin në këtë zonë. Shprehet drejtoresha e turizmit Entela Kolaj. Janë 32 kilometrat për të cilët ne gjithmonë themi që kanë qenë problematike. Infrastruktura është zhvillim dhe sigurisht do të marrë hovë të jashtëzakonshëm pjesa e Komanit dhe pjesa e lumit Shalës. Vau i Dejës po bëhet çdo ditë më tërheqës, ku numri turistëve, sikurse na informojnë edhe operatorët turistik, është shtuar shumë vitet e fundit.